Përshëndetje të nderuar drejtues, është tashmë momenti i MCN Ekonomi, do të flasim sot për të rinjt dhe problemet që lidhen me punësimin e tyre. Me mua në studio janë bashkuar zonja Elvira Edrizi, eksperte e tregut punës. Zonja Edrizi, mirë se erdhe në studio. Mirë se u gjeta. Francesca Muço, drejtoreshe ekzekutive e rrjetit profesionistëve të rinj. Zonja Muço, mirë se erdhe në studio. Mirë se u gjeta. Si dhe zonja Vërtiza Prendi, drejtoreshe ekzekutive e Amad Center. Zonja Prendi, mirë se erdhe në studio. Në Shqipëri, sipas Instatit, shkalla zyrtare papunësisë për të rinjt 15 deri në 29 vjeç është 22.3%, ndërkohë që në Europë është 14.8%. Zonja Edrizi, cilat janë sipas jush arsyet që i mbajnë të rinjt shqiptar larg tregut punës? Tani një nga arsyet kryesore që të rinjt janë larg tregut punës është mënyra se si ne kemi ndërtuar gjithë sistemin e edukimit dhe lidhin që ai ka me tregun e punës. Kur e gjithë struktura lëndore, arsimore, e shkollave profesionale, universiteteve, është shumë larë kërkesave që mund të ketë tregu punës për forcë pune të kualifikuar. Që do të thotë të ne është mëse e zakonshme të kemi shumë jurist të cilët përfundojnë duke punuar kamarier dhe shumë profesionet të tjera që ata nuk gjejnë vetën në tregun e punës. Kjo është një nga arsyet kryesore. Një arsyet tjetër buron dhe me hershën, që në qofë se mbani mënd vetën në shkollën 8 vjeçare, të gjithë ju, mund të kujtoni me detaje që a është përmendur në një herë që tregu i punës, a është në ndërgjegjen e ndonjë nga ne që shkolla që bëjmë ne, në arrit disa aftësi të cilat do na bëjnë ne të punësushëm në tregun e punës, të gjitha këto nuk artikulohen asnjëherë dhe struktura rëndore është e tillë që nxënësit performojnë mirë në matematikë, performojnë mirë në gjuhë, mësojnë lëndët e tjera, por të gjitha këto nuk përkthehen në aftësi dhe kompetenca që ata që zhvillojnë dhe të krijojnë një lloj ndjeshmërie që çfarë po mësoj, çfarë po përfitoj nga kjo, për çfarë do mua do më shërbej në të ardhmen. Dhe fokusi nuk është se për çfarë më shërbejnë për të ardhmen. Kjo mungesë vizioni është tepër thelbësore. Por a do ta marr dietën apo jo? Që këtu fillon problemi i hershëm dhe pastaj kur mbarojmë shkollën e mesme ose shkollën e lartë, ne nuk kemi një vizion për të ardhmen profesionale ose për karrierën. Në fakt, statistika të regojnë se për gjatë vitit 2023 ka një rritje të letë 1.4% të shkallës e punësimit të rinjve në krahasim me vitin 2022. Ka realisht më shumë të rinjë të punësuar nëse marrin parasysh faktin se edhe numri të rinjve që largohen nga vendi është i lartë? Unë them që dy vitet e fundit, sidomos pas Covidit, kemi një rritje të kërkesave për punonjës në sektorin e turizmit. Dhe pa tjetër që kjo do pasqyroj në rritjen e përqindjes së të rinjve të punësuar. Kjo ka emigracioni, ka një, është një çështje shumë negative, sepse ne po humbasim burime njerëzore të cilat nuk janë vetëm force pa kualifikuar e punës, por ne po humbasim njerëzit tanë më të kualifikuar, të cilët shkollojnë universitetet tona të paguara nga taksat publike dhe migrojnë. Por, kjo ka një ndikim pozitiv në mendësinë e biznesit për të qasur të punësuarve, sepse duke parë që ata kanë vështirësi të gjejnë forcë pune të kualifikuar, kanë filluar të përmirësojnë marrëdhënien punonjës, punëdhënës, e cila tani merr parasysh incentiva në punë, zhvillim në karrierë, në disa biznese. Të drejtat e punës. Të drejtat që kanë ata në lidhje me punësimin, pushimin, orët ekstra, dhe shohim që ka disa përmirësime që unë them që janë zhvillime pozitive. Në qoftë se mund të shtoj diçka në këtë aspekt. Ju përmendët përqindjen e rritjes së punësimit, por nga ana tjetër, sipas po Instatit, meqense po i referohemi Instatit, se dhon dhënat që kanë përgatitur për emisionin sot nga Instati i ka marrë. Po sigurisht ka 2.5% të rinis 4 vitet e fundit në Shqipëri. Dhe edhe studimet të tjera nga Westminster Foundation, qendresa qytetare etj. Tregojnë që më shumë se 76% e të rinjve në Shqipëri mendojnë të emigrojnë. Pra është pak e paqartë në opinionin tim, jo se jam ekspertë si që jeni ju, apo ndoshta dhe ekspertë të tjerë të punës, në qoftë se kjo ngritje e punësueshmërisë së të rinjve vjen si pasojë politikave që janë ndërmarr, apo vjen si pasojë faktit që të rinjt kanë emigruar dhe më pas kjo ka ndikuar detyrimisht edhe në statistikat që janë në vend. E kuptoj. Zonja Prendi, ju keni pasur mundësinë që përmes projekteve të kontaktoni shpesh me të rinjt në qytete të tjera të Shqipërisë. Në fakt, si është realiteti i punësimit të rinjve jashtë Tiranës?
Në fakt, duke qënë se një treta populatës është e përqëndruar në Tiran, vëmëndja është gjithashtu e përqëndruar në Tiran, por shpesher dhe janë harruar në një farë, le themi, mënyre, se që kemi plot të rinj edhe në zonat më periferike, sidomos ato që janë urbane dhe suburbane. Falë projekteve të ndryshme kemi pasur mundësi që të përfshim të rinj, të cilët kanë parë se, po, ka mundësi të tjera, përveç asaj që mund tjetë punësimi sezonal, për shumë në një vënd, ashtu si zonja Idrizi përmendi në pjesën e turizmit, pra në sektorin e turizmit, por ndërko, mos harrojmë që këta të rinj, pavarësisht grup moshës të tyre, që mund tjenë 14-18 vjeç pjesë adoleshentëve, apo më të rritur, pjesa adulte, gjithmonë do shohin se cila është ajo mundësia që u jepet në mjedisin e tyre, pra që dhe ato e kanë të lehtë për të aksesuar. Qose flasim për grup moshë me cilën ne kemi punuar më së shumti, të rinj të grup moshës 14-15 deri në 29 vjeç, që njihet edhe në kategorinë si të rinj, sipas ligjit, kemi vënë se këta të rinj, sidomos në zonat rurale, kanë parë mundësinë e tyre ose në sektorin e bujqësisë, sepse ajo mundësi u ofrohet për momentin, ose, si që ta, në një punësim sezonal. Por mos arëm që këtë vit dhe nga Bashkimi Evropian është viti i aftësive dhe zhvillimit profesional. Jo, për të caksuar diçka, kësaj lloj kategorie moshe i lejohet punojnë si pas kodit punës, pra ka një klauzor? Pra, është pjesa part-time që ata mundet të përfshien si pas kodit të punës, gjithmonë duke pasur parasysh limitin... Shkollën, apo jo? Po, limitin minimal të moshës që kërkohet për të punësuar. Pra, pa shkelur gjithsesi ligjin, por ndërkohë, mund të themi që punësimi të rinjve duhet të ketë për shumë incentiva për sa i përket, dhe mbi të gjitha orientime në karrierë. Një ndër gjërat që ne kemi lobuar më së shumti, sidomos për këtë grup moshë apo këtë kategori që janë në zonat rurale apo në pjesën tjetër më periferike të Shqipërisë, duhet pak më shumë të timshojmë kësaj, le të themi, drejtimi që orientimi në karrierë nuk mund të jetë vetëm për sa i përket shkollimit, sepse patjetër që kemi universitete shumë të mira, por kemi vënë re që vitet e fundit disa prej fakulteteve kanë mungesë regjistrimit të rinjve. Dhe përsëri këtu kërkohen incentiva të reja. Por nga ana tjetër dhe zhvillimi profesional, qoftë ne kemi të rinj dhe shpesh ankohen bizneset, sidomos në sektorin e turizmit, por jo vetëm, se nuk gjejnë profesionistë të duhur. Ndërkohë kemi të rinj që emigrojnë për arsye sepse mund të përmendim edhe në vijim pastaj së bashku me koleget që janë të nisura prej tyre personalet nga mjedisi tjetër, pastaj nga grupi i miqve, nga shoqëria, pra modelet që ne shfaqim në shoqëri se si mund të fitohet paraja, fama e të tjera, pastaj çfarë motivon të rinjt për të qenë pjesë le të themi më zhvilluese e vetë komunitetit, por dhe vetes së tyre, si gjithçka fillon pastaj nga ajo nisma për të zhvilluar veten. Zoja Muço, sa lidhet punësimi i të rinjve me kulturën familjare? Me thënë të drejtë, unë mendoj që lidhet shumë, po më pëlqeu shumë edhe pika që u përmend më përpara nga zonja Idrizi, se në fund të ditës edhe familjet shqiptare janë produkt i shoqërisë dhe janë produkt i edukimit që kanë marrë apo që nuk kanë marrë. Dhe së pari, unë mendoj që duhet patjetër një modernizimi kurrikulave mësimore, thjesht nuk doja të ndërprisja kur po e targetonit këtë si gjë. Shekulli 21 dhe aftësitë e shekullit të 21 që quhen ndryshe, që është mendimi kritik, qasja e zgjidhjes drejt problemeve etj., ky tregu i ri i digitalizimit që neve po përballemi sot e kësaj dite nuk mund të operojë apo nuk mund të zhvillohet në bazat e një edukimi dhe universiteteve që janë akoma me kurrikula të shekullit kaluar apo që janë akoma me mendësinë e një sistemi që ne nuk e kemi më, me një sistemi diktatorial. Pra unë mendoj që dhe kjo qasje duhet të reformuar komplet kjo pjesa e reformës së edukimit. Dhe kuptohet që të rinjt, për pos faktit të edukimit, përballen edhe me familjet e tyre që janë po produkt i këtij sistemi dhe po produkt i këtij të edukimi dhe familjet shqiptare edhe nga të gjithë aktivitetet që ne me rritjen profesionistëve të rinj bëjmë në Shqipëri dhe padyshim unë sa herë që shkojmë në zonat rurale më pëlqen ti grit ose ti ngacmoj pak të rinj për të kuptuar dhe ku janë mendimet apo premisat e tyre përballen me familje të cilat i promovojnë me idenë që mbaro përpiqu të bësh një shkollë jashtë që të gjesh një mundësi andej, ky vend nuk bëhet, e të tjerë si këto mendime. Që detyrimisht, ata do ndikohen edhe si pas sociologjisë, janë tre shtylla, le të themi, që bëjnë individin apo njeriu që është shoqëria,
që është eksperienca jetësore dhe është edhe edukimi që a i merë. Dhe të rinjë shqiptar në opinionin tim, përballur me këtë tre këndësh të cilin i motivon o të emigrojnë, o ndoshta mos ta zgjedhin gjithë të rrugën e gjatë të punësimit dhe të zhvillimit personal, sepse ka ndërkohë një humbje besimi në institucionet në Shqipëri dhe në faktin që meritokracia, në faktin që ti punon dhe shpërblehesh, ky besim ka humbur, mund të shikojnë edhe opsionet të tjera. Për ta bërë pak më të gjërë, është çështje që e nivelit pagës që nuk i ofron diçka të tillë Shqipëria, apo është profili që nuk përshtaten tek të rinjt? Për ta parë çik më të thjesht që audienca të na kuptoj më shumë. Ky problem shihet në dy aspekte. Si mund ta shohim familjen se sa i ndihmon të rinjt të shkojnë në tregun e punës? E para, jo për fajin e tyre, nëse nëna dhe babai është pa punë, në përditshmërinë e një familje që të dy prindërit jetojnë me asistencë ose ndihmë ekonomike, nuk ka zile, nuk ka orar. Që do të thotë që dita vjen si të doj, unë nuk kam një agjendë, nuk kam një program, edhe sidhem si të dua. Tani duke u rritur në dinamikën dhe stereotipin e kësaj familje, për një njeri që do të hyjë në tregun e punës, mungon aja e gjës. Së pari nuk kupton që ka orë, nuk kupton që ka një program. Kjo është një mungesë aftësie personale dhe sociale që e ndihmon një njeri të kaloj në tregun e punës. Kalojmë në familje të cilat janë të punësuara, kanë një i përkasi shoqërisë mesme, janë të shkolluar. Përsëri dhe në këto familje gjejmë problematikë shumë të madhe, sepse shumica e tyre kanë një nxitje shumë të madhe ndaj të rinjve për të marrë deg dhe profesione të cilat ata mendojnë që sjellin sukses në jetën e tyre. Ky është handikapi të cilët të rinj, përveç se nga sistemi, nuk kanë mundësi që të gjejnë mbështetje, nuk e kanë këtë potencial edhe brenda familjes së tyre. Dhe ne gjendemi në atë zgripin që secili prej nesh sot, nëse mendon se çfarë eksperiencë pune ka pasur, në një moment të jetës ka pas një reflektim, sikur të kisha marrë këtë drejtim do shkëlqeja. Pse është e rëndësishme kjo gjë? Sepse në moshën që ne kemi zgjedhur profesionin, i cili për mua është po aq i rëndësishëm sa kur marrim vendimin të martohemi, sepse ka një peshë shumë të madhe në jetë, vendimi për drejtimin profesional dhe atë që do të bësh, asnjëherë nuk kemi menduar në mënyrë kritike që kush jam unë, çfarë janë aftësitë mia, çfarë kërkon tregu punës, dhe se si këto aftësitë mia mund të përputhen, kush është dëshira ime, kush është ëndra ime, kush është vizioni im, dhe se si ky trekëndçi ku unë gjej veten, të më ndihmoj mua që unë të marr drejtimin që dua, që kur unë jam talent që ti bie violinës, të themi në mënyrë figurative, mos të shkoj në drejtimin që ti bie pianos. Dhe nëse këto të treja komponentët arrin të analizohen dhe të rinë të mbështeten që në moshë të ershme, që është me fjalë teknike, këshillimi i karrierës, atëherë ata do ta gjenin veten në tregun e punës dhe do kishin sukses në tregun e punës. Përveç faktit që nuk kemi vende pune, përveç faktit që zhvillimi ekonomik ka problemet e veta, kemi probleme thelbësore se sa ne i mbështesim të rinj të gjejnë veten dhe të gjejnë të keni vizion për të ardhmen dhe i mbështesim në këtë tranzicionin shkollë-punë. Kjo është shumë e rëndësishme. Në fakt, megjithatë, një fjali të fundit doja të thosha, sepse nuk kemi pse fokusohemi gjithmonë te problemi. Dy principe janë shumë të rëndësishme në jetë që secili nga të rinj duhet i ketë parasysh. E para është që e ardhmja është e formësueshme dhe e ndryshueshme, dhe tjetra është që çdo njeri ka një potencial të fshehur që duhet të gjejë mundësinë që ta manifestojë, se nuk do të jemi gjithmonë në kufit të dëshpërimit. Njerëzit duhet të nxiten, të motivojnë, të gjejnë zgjidhjet për jetën e tyre, sepse zgjidhjet janë brenda tyre. Dhe nuk mund të vinë nga faktorë të jashtëm ose të presin nga ne që kontribuojmë në këtë fushë të ndryshojmë jetën e tyre. Duhet ta përqafojmë ndryshimin, duhet të përpiqen për veten e tyre. Po, zonja Prendi? Në fakt ajo çfarë doja sigurisht të shtoja për sa i përket çfarë kolegët e mia shprehën deri tani është që jo vetëm që familja patjetër që është ajo që Liza Baz, ku gjithë secili merr atë motivimin e parë ose shtysën e parë se çfarë do të, le themi, do të zhvilloj veten e vet dhe të formsoj atë personalitetin e individit. Në fakt, në familje, duke marrë, le themi si shtys, edhe një përvojë tonën për një projekt që kemi kryer në Rrogozhin, që është prapë qarku i Tiranës, por është zonë suburbane, fillimisht, hapi i parë ishte informimi, sepse vëmë re që një ndër problemet kryesore është që të rinjt nuk kanë, sidomos në këto zona, nuk kanë informimin bazë se çfarë mund të bëjnë. Pastaj, si zonja Idrizi gjithashtu theksoi, është se
Ne, përveç asaj, duhet t'i sjellim pra disa mekanizma këtyre të rinjve, jo vetëm informacionin, por edhe çfarë tjetër, çfarë aftësisht të tjera mund të bëjnë, pra të pajisen me disa aftësi. Dhe disa nga aftësit, si që Francesca përmendi, sigurisht aftësit e buta, se ka qënë dhe pjesë themelore e projektit tonë, që aftësit e buta, si që janë mendimi kritik, komunikimi, leadershipi, por edhe të jenë pjesë advokuese në qeverisjen vendore se si ata të lobojnë për interesat e tyre në vendimarrje të qeverisës vendore, për të thënë pikërisht që jemi dhe ne zë dhe nevojë për investim në qeverisjen vendore. Por një ndër gjërat që pastaj përsëri dua ta lidh këtu me familjen, ishte që kur prezantuam pjesën tjetër të zhvillimit të aftësive digitale, patëm një, le them, një farë barriere në thonjzat të qasjes, sidomos nga ana familjeve, sepse thanë që çfarë i duam ne këtu aftësi digitale, sepse fëmia im do zhvillohet në pjesën e mjekësisë, mjekësi përgjithshme, infermierie e tjera. Edhe ndërkohë, pasi filluan pasaj të vinin dhe të njiheshin pak më shumë, zbuluan që disa prej tyre mundesh po të kryenin edhe le të themin diçka tjetër, pra të zbulonin edhe veten e tyre. Dhe një ndër vajzat, Kristina, që përpos talentet të saj në piktur, kuptoi që në fakt ajo çfarë donte të le të themi të krijonte si profesion të vetin, ishte të për dizajn dhe krijimin e brendit. Dhe kjo është gjë shumë e bukur, sepse çfarë krijon, le të themi, zhvillimi këtyre aftësive përveç të buta digjitale dhe sociale, sepse ne harrojmë që dhe aftësit sociale janë shumë të rëndësishme, se si ne socializohemi në shoqëri, se si ne e shpërfaqim veten tonë në shoqëri. Dhe inteligjenca emocionale patjetër pastaj është pjesë e tyre. Prandaj dhe kuptuan që janë disa aftësi që nuk mësohen nëpër shkolla, por fal disa trajnimeve dhe çfarë motivojmë, sidomos ne që jemi pjesë e shoqërisë civile me organizata jo qeveritare, është që të marrim pjesë në trajnime të rinj, qoftë edhe një ditore, dy ditore, një javore, sado të jetë kozjata e trajnimit, sepse përveç asaj qasjes kurrikulare që i jep atyre një, le të themi, mësim të diçka që është edukimi formal, edukimi jo formal ndërkohë jep aftësi praktike këtyre të rinjve. Aftësitë për jetën. Jo, pikërisht, megjithatë sistemi po të jemi realist se po të ndërpres, po të pyesim fëmijët ditët e sotme, nuk e di nëse jam gabim, ata priren kur bëjmë pyetje për punësimin se cila punë sjell më tepër të ardhurat. Eksakt. Po këto janë modelet që ne si shoqëri promovojmë. Nuk e shohin profesionin si një dhunti që do ta kenë për të ardhmen, por priren gjithmonë tek ana materiale. Ka humbur ai koncepti i të bërë profesion. Unë them që duhet të ketë një vetëdijshmëri në moshat e hershme, sepse ne edhe kur flasim sot, kur flasim për kompetencat, akoma nuk kemi një ide të qartë që çfarë quajmë kompetencë, çfarë quajmë aftësi, sepse domethënë në gjuhën e përditshme ka një mix të gjërave. Mund të them që ka një lloj zhvillimi në Shqipëri, e cila ka filluar që me reformat në shërbimet kombëtare të punësimit dhe reformat në formimin profesional, se si të lidhin kurrikulat me zhvillimin e kompetencave. Sepse edhe në universitetet në Evropë, është shtylla e katërt e edukimit është që çfarë kompetenca zhvillon një student i ri në kohën që bën studimet. Nuk ka asnjë kurrikul që nuk lidhet me zhvillimin e kompetencave. Problemi është se si identifikojmë ne zhvillimin e kompetencës. Dhe në qoftë se unë si i ri rritem me idenë që çfarë kompetencash kam unë personalisht dhe si mund të ndihmojnë ata që unë të gjej veten. Unë e them disa herë, ne flasim për kompetencën e të folurit publik. Dhe kërkojmë për shembull nga një i ri, po e sjell si shembull se vetëm kështu mund të kuptohen qartë, që prindit e tij këmbgulin që ti duhet bësh avokat. Por në fakt, ai fëmijë që në moshë të vogël, kur jepen ato koncertet në shkollë, në disa nxënës të tjerë, të cilët marrin atë privilegjin të dalin të parët, recitojnë, janë shumë konfident, janë shumë konfident, ka fëmijë që janë të turshëm dhe qëndrojnë mbrapa. Do të thotë që ca aftësi kemi të lindura. Ai ka një kompetencë të folurit publik të zhvilluar sepse ka treguar që në moshë të hershme. Kurse ky fëmia tjetër nuk mund të flas dot dhe ndihet shumë i turshëm. Atëherë si mund t'i kërkojmë ne këtij personi për shembull një profesion që ekspozon kaq shumë në të folurën publike? Sigurisht ai do ta përmirësoj kompetencën, po ajo nuk është talenti i tij. Atëherë, si do të identifikojmë këto talente dhe aftësitë të rinjve tan? Kur ti shkon në shkollë dhe pyet mësuesin, i thua që si është fëmia ime? Unë jam prind, kam fëmijë. Dhe është ajo klisheja që sillet mirë me shokut, ka marrëdhënie të mira, lexon jo sistematikisht, po të mësoj del më mirë. Vetë mësuesi nuk ka një vetëdijshmëri që të analizojë një nxënës dhe të thojë kush janë aftësitë që zhvillon ky fëmijë. Ka aftësi të komunikimit në grup, punon më mirë personalisht,
ka kompetenca metodologjike, është i organizuar, di të planifikoj, dhe më thënë, të gjitha këto bëjnë një vedije të përgjithshme që ne na bën të vedishëm. Çfarë kemi ne të lindur, çfarë kemi si aset, çfarë dua unë të përmirësoj që unë të funksionoj në tregun e punës. Dhe pasaj, kur ne rritemi, fillojmë pastaj të aplikojmë për punë, vendi i lirë i punës është i zbërthyer në kompetenca, çfarë aftësish kërkohen atë vend pune. Dhe unë kam një qartësi, çfarë kërkon vendi i punës, çfarë është profilimi i punës dhe ku unë mund të gjej një punë në të cilën unë mund të kem sukses. Pra të gjithë kjo vedije duhet vi që në moshë të hershme. Ne duhet jemi të vedishëm kush janë kompetencat tona dhe duhet të flasim me gjuhën e kompetencave dhe duhet mësojmë me gjuhën e kompetencave, sepse në fund të fundit nëse unë di çfarë përfitoi unë po mësova këtë lëndë, për shembull, kush janë kompetencat që zhvillohen, vetëdijshmëria më bën mua më të përgjegjshëm. Sepse shumica e fëmijëve kanë idenë që ato që mësojnë nuk vlejnë për jetën, apo e kam gabim. E drejtë. Po, gjithsesi, unë mendoj që kjo lidhet me modelet që neve promovojmë si shoqëri, edhe me familjen që e përmendëm dhe më përpara, se një i ri dhe një fëmijë tani me gjithë, unë jam e rejnë dhe si pas ligjit për rinin në Shqipëri, por ama unë nuk mendoj që neve duhet të ngarkojmë me këtë barë kaq të madhe, individ të cilët janë ende në proces zhvillimi e sipër. Ti në ditën që fletë, Voltisa, zotria, unë deri diku në ditën që flasë, të prapë edhe unë duhet të amazë vetën, mendoj që kemi një qartësi për kompetencat ose për ku duam të shkojmë, por edhe neve në këtë moshë prapun të marim zhvillim karriere apo këshillim karriere nga e para, në çdo moshë. Ndërkohë, një njeri i cili është ende në proceset e veta të formimit dhe të zhvillimit e sipër, në opinionin tim ai thjesht reflekton mjedisin ku rritet. Ai thjesht reflekton shoqërinë dhe me çfarë ekspozohet nga media, në shkolla, në shoqëri, në rrugë. Dhe gjitha këto sjellin këtë situatë që ne flasim. Sa i përket jo mund ta përfundosh. Po, dhe çfarë po përmendit më përpara tek pjesa që ka më tepër interes se sa fitoi unë, se sa në profesionin, në vetvete, vjen përsëri me pjesën e meritokracisë dhe me modelin dhe këtë po e ripërmend jo pa qëllim, se mendoj që ne të gjithë si shoqëri dhe ju si media keni përgjegjësinë që t'i promovojmë sa më shumë modelet pozitive që mos të lejojmë që në Shqipëri, në këtë vendin tonë të dashur, të prevaloj modeli negativ i lekut të shpejt, se më pas nuk kemi fytyrën që të shkojmë tek ata të rinj, t'i kërkojmë të qëndrojnë në Shqipëri, t'i kërkojmë pse nuk po zgjidhni profesionin, po kërkoni lekun etj etj. E kuptoj. Mirë, do të shkëputemi në këto momente për një hapësirë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi sërish në studio. Jemi rikthyer sërish në studio. Zonja Prendi, sa i përket punësimit të rinjve, janë këta që marrin iniciativën në familje për t'i kërkuar pra që të punësohen apo është familja? Dhe nga ana tjetër, a ka punësim sezonal jashtë Shqipërisë të rinjve shqiptar? Së pari patjetër që nisma dhe shtysa kryesore është familja, që i thot fëmijës tani erdhi mosha, duhet të fillosh të punosh, të gjesh një punë. Po, ka dhe nga këta ndonjë ndërgjegjësim që me pjekurinë e moshës të ndihen, si thuash. Patjetër, pasi bëjmë 18 vjeç, është dhe ajo nevoja, le të themi, për të qenë të pavarur dhe për të kërkuar dhe ata identitetin e tyre, veten e tyre, se ku duan të jenë në shoqëri. Po kuriozitet, unë kam nisur si barist. Karrierën time fillimisht periudhën e shkollës. Shumë besoj si e kam nisur ashtu. Jo, do ta bësh shumë të aftë. Unë ta kam nisur në klasë të 8. Shumë në fakt është qasja e parë sepse është tregu më lehtësisht e aksesueshëm për një vend pune dhe mbi të gjitha nuk kërkon ndonjë përvojë apo aftësi le të themi të cilat janë specifike. Mjafton të kesh shkatësi komunikimi apo shkatësi lëvizje motorike dhe patjetër që në këtë profil kemi shumë të punësuar të rinj. Por megjithatë duhet të themi që për sa i përket shtysës së të rinjve, patjetër janë modelet ato të cilat si promovohen, qoftë nga media, qoftë në shoqëri apo edhe nga vetë familja. Nëse pastaj unë dua në fakt ta sill pak edhe në çështjet gjinore. Shpesh kemi një qasje të ndryshme se si shtyhet nga familja apo edhe nga vetë individi, vajza për të punësuar dhe ndryshe shtyhen djemtë. Dhe kjo përsëri shfaq, le të themi, një problematikë më vete, çështjen e barrierave, stereotipeve, çështje të tjera pastaj që kanë të bëjnë me mundësitë, se sa mundësi u jepet një vajze apo vajzave në zonat rurale dhe sa u jepet në një zonë urbane. Dhe
pjesa e mundësive, por edhe mentalitetit, se si nga familia pritet, le themi, punësimi një vajze në, le themi, si shitse, apo çfarë do lloj profili tjetër, dhe se si shihet në zonat urbane. Përsëri këtu ndër problematikat është që promovimi dhe thyrja e stereotipeve është ajo që ne duhet të luftojmë së shumti dhe t'i japim mundësi të barabarta të gjithëve, pavarësisht se ku ndodhen, por edhe mbi të gjitha zhvillimi i atyre aftësive dhe shkaftësive të punës, do të le themi ulte pak a shumë ose paktën qoftë në 1% të vogël. Qoftë edhe në atë, le themi, 0.1% përsëri do të ishte domethënë se në këto zonat rurale apo suburbane. Sepse këta të rinj, pa tjetër që mundësit e tyre nuk do t'i shohen aqë shumë në vëndin e tyre, ku kanë lindur edhe ku janë rritur. Po do të shohen, le themi, që disa modele në media propagandojnë, sidomos, le themi, modelet VIP. Modelet VIP që ne propagandojnë, sigurisht është ajo që Francesca përmendi të paras, le themi, dhe famës që mund ta ketë në një moshë të re, por harrojnë që disa aftësi, shkaftësinë ne duhet i kemi përgjatë gjithë jetës. Dhe një profesion që do të na japë, le themi, para dhe ushqim në tryezë jo vetëm në momentin e parë dhe në muajin e parë, por patjetër edhe kur le themi të arrim atë moshën tonë të pensionit, pastaj ligjor. Dhe këtë duhet të promovohet më së shumti, sidomos mbështetja nga familja. Vajzat, të cilët i thuhet që nëse mbaruat klasën e 9 dhe kemi raste, jo të shumta, këtë duhet ta theksojmë, por gjithsesi në zonën rurale kemi familje të cilat i thon vajzave pasi ke mbaruar arsimin e detyrueshëm, nuk e të drejtë më të shkosh qoftë në gjimnaz apo në një, le të themi, formim profesional tjetër, por do vazhdosh të ndihmosh familjen dhe në momentin që mbaron punët me familjen dhe të del fati, siç e thon, pra të martohesh, sepse le të themi ajo linja e zhvillimit të një individi, sidomos gjinia femër, patjetër që është të bëjnë arsimin e detyrueshëm dhe pastaj të ndërtojnë familjen dhe kaq. Por harron që kjo vajzë do të ishte më e fuqishme dhe sigurisht do të sillte familjes së saj akoma më tepër zhvillim, në qoftë se do të kishte edhe një punë, të kontribonte jo vetëm në mirëqenie socio-financiare të familjes së vet, por edhe të vet si individ, pra si mirëqenie, duke krijuar le të themi një edhe një pavarësi në vetvete. Një pavarësi, sidomos e financiare, sepse nëse marrim pastaj edhe statistikat e divorceve në Shqipëri, patjetër që janë të larta. Dhe një ndër problematikat kryesore pa tjetër që është edhe aspekti financiar dhe pavarësia e grave për të, le themi, përballuar jetën, sidomos nëse ka dhe fëmijë në mes. Dhe nëse kemi pas edhe fëmijë adoleshent, që kjo nën tashmë që është divorcuar, nuk po di se si ta përballoj jetën, kur vetë nuk ka një profesion, vetë nuk di se ku të shkoj, sepse ka një moshë që, ashtu, pavarësisht se Francesca e përmendi që ne mund të krijojmë karrierën tonë në çfarëdo lloj stadi të jetës, përsëri e gjendur pas disa, le të themi, barrierave, e ka akoma më të vështirë. Por nëse ne do ta stimulojmë që në moshë të re, që kjo vajzë dhe kjo grua e ardhshme do të jetë e pavarur dhe e fuqishme për të pasur një kompetencë profesionale të vetën, apo një shkathësi të vetën, pa tjetër që do të ketë shumë të letë në shoqëri. Dhe si do mos do tjetë një model shumë e mirë dhe për fëmijët e saj dhe për shoqërinë, por dhe një mbështetje për vetë familjen pastaj në të ardhmen. Po, pra, në dinin tuaj, a ka fëmijë shqiptarë që punojnë në mënyrë sezonale jashtë Shqipërisë? Ka. Plot. Sidomos gjatë kohës së turizmit ka shumë të rinj që shkojnë punojnë në Kroaci, edhe në vende perëndimore ku ka punë. Numri konsiderueshëm këy apo nuk mund të them dot me shifra, po ka të rinj që largohen nga vendi dhe punojnë, sepse më shumë e kam, nuk e kam me shifër se sa kam qenë në kontakt me kompanitë që u mbasin fuqinë punëtore gjatë kohës së verës, që është në sezoni. Periudha më e mirë sezonale, por duhet të shkojë. Ka. Është një gjë pozitive, sepse duke u ekspozuar për shembull në hotele që janë në Kroaci, të cilat ofrojnë shërbime të paketave me all inclusive në hotele me 5 yje ose me 4 yje që kanë standarde shërbimi më të mira nga ne, kjo do të thotë që ata kur kthehen në Shqipëri janë një forcë më e kualifikuar pune. Unë them që jam shumë dakord me çfarë përmendi zonja, që janë shumë të rëndësishme që vajzat të kenë një akses më të madh në tregun e punës krahasuar me djemt. Po këto stereotipe gjinore duhet të fillojnë që të identifikohen dhe të ndihmohen të rinë në perceptimin e tyre për veten e tyre, për tregun e punës dhe për jetën e tyre përsëri në moshë të hershme. Exact. Sepse çdo lloj ndryshimi, ju e përmendët një shembull që un kam punuar barist. Por ke zhvilluar kompetenca personale dhe aftësi në punën që ke bërë. Un punoj në organizatë ndërkombëtare dhe në të rinë që na vijnë nga
Për internshipe mund t'i kemi të rinj që janë me të gjitha dhjeta kanë mbaruar si studentë ekselencës. Po nga njëra anë kemi edhe të rinj të cilët nuk kanë shkëlqyer në shkollë, po janë ekspozuar punës që në moshë të hershme. Dhe rezultati ka treguar që ata që ne kemi punësuar janë të rinj, që janë ekspozuar në punë që në moshë të hershme, sepse kanë zhvilluar aftësi dhe kompetenca, të cilët ata që janë të zhytur në jetën akademike dhe shkëlqejnë, që t'i jep praktika, nuk i kanë. Kjo është një tregus shumë i qartë, që shkolla jonë nuk është e lidhur me punën. Universitetet tona nuk janë të lidhura me tregun e punës. Dhe kjo sjell handikapin që ata e mbarojnë një shkollë dhe nuk zhvillojnë aftësi dhe nuk kanë mundësi të bëjnë praktika pune, të cilat atyre u japin një perspektivë që çfarë është tregu punës, kush janë proceset e punës, kush janë detyrat e mia specifike, si qëndroj unë, çfarë duhet të përmirësoj që është më e rëndësishme. Është ky sistemi dual që flasim gjithmonë, që duam të kopjojmë sistemin gjerman dhe zviceran dhe nuk e kemi. Andaj fillojnë që në moshë të hershme këto ekspozime ndaj punës. Për shembull, në një vizitë që un kam pasur në kompaninë Schneider në Gjermani, që është lider i shkallëve elektrike për edhe ascensorëve, Schindler, më falni. Un kam parë në departamentet e tyre të trajnimit që kompania kishte vet, fëmijë të moshës 14 vjeç nga kurset profesionale dhe shkolla profesionale që punonin 6 orë në kushte sigurie teknike. Ndërkohë që në moshën 14 vjeç, fëmijët e mi në shtëpi flenë që në 9 të mëngjesit dhe un nuk kam asnjë mundësi si prind që ti ngranoj në një mjedis që ata të ekspozohen si punët prodhuese që ne kishim dikur ose punët prodhuese brenda shkollave që na ekspozonin ndaj tregut të punës. Pra janë të verbër, mësojnë në teori dhe nuk kanë asnjë gjë praktike që i ndihmon të përmirësojnë aftësitë. Po, në fakt në ato që ju thatë që ne mundohemi të kopjojmë modele, por përgjithsisht ne kemi një diçka negative në kopimin, pak të më flasë për mendimin tim, në kopimin e këtyre modeleve, sepse ne duam të i përthithim në mënyrë të menjëhershme, mos harrojmë që këto vende i kanë kaluar me etapa këto modele dhe kanë arritur aty ku janë sot, apo jo? Eksakt, praktikat e mira në që se mund të shtoja, është diçka që ne mundohemi të përthithim, sidomos nga vendet të tjera, vendet perëndimore, të cilat ne mundemi të zbatojmë pasaj në vendin tonë. Dhe para pak ditët, datë 5, ishte edhe dita ndërkombëtare e vullnetarizmit. Ne ndërkohë merr një konotacion negativ ende kur ne përmendim termin vullnetarizëm, por harrojmë se sa shumë e rëndësishme është për një të ri që të ingranohet, pra të përfshihet në veprimtari edhe vullnetare që mund të marrë një certifikat, nëse është e mundur patjetër që kjo certifikat të dëshmoj aftësitë dhe çfarë është përfshirë ky i ri dhe ajo çfarë do t'i mëshojë më së shumti pastaj që edhe në universitete apo dhe fakultete private apo shtetore pak rëndësi ka, që këta të rinj mos shikojë vetëm ajo mesatare e notës, por të shikoheshin dhe të pikëzohej paksa edhe angazhimi i tyre në komunitet, çfarë aftësisht të tjera kanë shpërfaqur në komunitet dhe ku kanë kontribuar tjetër përveç se kanë marrë atë 10-ën, edhe çfarë kanë bërë tjetër në kohën e lirë, pra, cilat janë pasionet e tyre, shkatësitë e tyre dhe mbi të gjitha ajo çfarë ata mundet pastaj të kontribuojnë nesër në shoqëri, jo vetëm që të riprodhojnë njohuritë ashtu siç i kanë marrë, se ne akoma sot kemi praktika edukimit formal që ka të bëjë me riprodhimin e njohurive pavarësisht qoftë ai niveli bachelor apo qoftë master. Dhe harrojmë që pritse duhet të bazojmë më së shumti që këta të rinj gjatë këtyre, sidomos gjatë këtyre niveleve të arsimit, të jenë më shumë në nivele analitike të le të themi shkatësive, aftësive, njohurive, gjithçka e mendimit. Eksakt. Pak por e sigur që sot e kësaj dite nuk mjafton më vetëm 10-ta dhe performanca e mirë në shkollë. Tregu i punës, zhvillimi të shoqërisë, zhvillimi të teknologjisë, duhen na kanë ekspozuar me ca sfida të reja dhe që i kthehemi përsëri reformës së nevojshme të edukimit që e treguan edhe rezultatet e PISA-s që dolën para 2-3 ditësh, mos gaboj. Ajo ishte e pritshme, unë nuk kuptoj pse gjen surpriza. Po. Ajo ishte shumë e pritshme. Por një lajm pozitiv është për vullnetarizmin, është se vullnetarizmi tani një fëci eksperiencë pune. Eksakt. Të bazë një kuadri ligjor, që çdo punë vullnetare, sepse me këtë ligj dhe me këtë diskutim i kemi hequr gjithë të rinjve dhimbjen e kokës që shkojnë aplikojnë për punë dhe u thonë që ti s'ke eksperiencë pune, çdo punë vullnetare sot. Në bazë të ligjit, shihet si eksperiencë pune. Po të shkosh në zyrat e punës, mund të marrësh një vërtetim që ajo është një eksperiencë pune jote. A dhe i ndihmon të rinj në gjithë këto vendet e lira të punës ku kanë kritere që të kesh një vit eksperiencë pune, ose 2 vjet, dhe ata penalizohen, dhe nuk hyn dot në tregun e punës se nuk kanë eksperiencë. Edhe internshipet dhe trajnimet janë një lloj eksperiencë. Edhe letrat e referencës. Nuk do të thotë që të gjesh një punë ti jesh me patjetër me eksperiencë pune. Por ata duhet të ndriçojnë mendjen e tyre se si ata mund ti kenë të gjitha këto njohuri
Dhe pastaj të mendoj seriozisht, kush jam unë, kush mund të jetë portofoli im, dhe çfarë më bën mua të sukseshëm në tregun e punës. Buri me ka, po kemi dhe një problematikë shumë të madhe, që nuk ka informacion në lidhje me aksesin ndaj shërbimeve. Ka shumë shërbime, për shembull, kemi programin nxitjes për punësim. Qytërinve, nga buxheti i shtetit përmes programeve të punësimit ofrohen pagesa për trajnime, praktika pune. Ofrohen pagesa për punë në komunitet, të cilat i ndihmojnë ata të integrohen në tregun e punës. Por ne të rinë nuk e kanë këtë informacion. Kemi programe pune që nxisin vetë punësimin. Kemi projekte që nxisin vetë punësimin. Dhe të gjithë këto vuajnë më shumë të gjejnë burime njerëzore ku programet janë, për shkak të faktit që edhe media duhet të ketë Nuk publikohen, por në qoftë se ne kemi një televizion publik që paguajmë taksa, ato taksat i paguajmë që dhe të informohemi kush janë shërbimet dhe akseset që duhet të kemi ne në shërbimet. Ça përfitojmë ne nga ato taksat që paguajmë? Ne nuk e kemi informacionin. Unë mund të them, nëse dua unë të hyj në një procedurë për diçka tjetër në lidhje me shërbimin që unë kërkoj, unë nuk e kam këtë informacion personalisht, sepse nuk kam ku e gjej. Më thotë duhet marr telefon njerëz që njoh dhe në forum thashë themi për një gjë që duhet të jetë sistemike, unë duhet marr informacion. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, prandaj kemi një handicap që ka dhe shërbime, ka dhe përmirësime dhe ka shumë përmirësime dhe këtë e flas me kompetencë. Në lidhje me shërbimet e punësimit në Shqipëri ka shumë përmirësime. Këtë e bëj në krahasi me gjithë vendet që shkoj edhe punoj dhe ka një diferencë shumë të madhe të shërbimeve publike të punësimit që ka tani në Shqipëri, edhe si pasojë fakti që ne po ndjekim atë rrjedhën e shërbimeve publike që bazohen në zhvillimin e kompetencave, kurrikulat e formimit profesional që do bazohen në zhvillimin e kompetencave, po të gjitha këto njerëzit as nuk e aksesojnë dhe as nuk i dëgjojnë dhe impakti nuk ndihet dhe të gjithë pastaj kanë mendimin duam të ikim. Megjithatë, ka dhe një problem social nëse do të mund ta quanim të tillë. Ne sot shohim një raport varësie nga familja, qoftë edhe në financimin e shkollës, pavarësisht se të rinjt mund të fillojnë punë më herët. Si shpjegohet kjo? Mendoj që lidhet prapë me modelin dhe familjen që neve po përmendim. Tani unë nuk dua ta kthej në një emision psikologjia apo sociologjia, edhe kultura që të rinjt kanë. Jo, në mënyrë të përmbledhasi, pse ndodh ky fenomen? Po, kjo ndodh se në këtë lloj forme rriten nga familjet e tyre. Dhe për aq shkollë sa neve nuk kemi një kulturë, dhe ti po ta shikosh edhe gjithë vendet mesdhetare e kanë deri diku, edhe Italia, që madje ka dhe ca video që qarkullojnë në media sociale, që bëjnë shaka me pjesën e kulturës në vendet mesdhetare, që e ushqejnë në këtë lloj forme që deri në një farë moshe, pavarësisht se jam duke studiuar etj., nuk ekspozohen kundrejt punësimit, ashtu si kundërse ndodh në vende perëndimore. Pra unë mendoj që ka ca ndryshime që duhet fillojnë që nga familja në vetvete, por duhet të bëja një koment, pasi unë punoj me organizatat për të rinë derinore në Shqipëri, dhe do ma tërhiqnin veshin mua më pas, në qoftë se flitet për ligjin për vullnetarizmin dhe unë nuk mbaj një qëndrim, pavarësisht se ai është një ligj shumë i mirë, pra shumë i nevojshëm për rregullimin e kuadrit ligjor në Shqipëri, por edhe për të na ndihmuar neve si organizata për t'i ofruar disa shërbime në formë të rregulluar dhe nga ana tjetër edhe profesionistët e rinj dhe të rinj që kanë dëshirë të përfitojnë nga mundësitë që ne si organizata ofrojmë në terma vullnetarizmi, ka mbetur i pa implementuar apo ka mbetur jo aq mirë implementuar sa ç'duhet të ishte, kjo dhe për shkak që në momentin që ky ligj është bërë nuk është marrë parasysh apo mjaftueshëm në konsultim grupet e interesit që në këtë moment janë organizata të cilat i japin më së shumti shërbime vullnetare dhe mundësi vullnetarizmi për të rinjt. Pra teksa praktika pozitive ekzistojnë, ligji për programi për nxitjen e punësimit që përmenden etj., të cilat duhen promovohen sa më shumë dhe ndoshta unë juftoj që në fund të emisionit, pse jo, meqense kemi ekspert të fushës në këtë tavolinë, të bëjmë një përmendje të gjithë programeve që ekzistojnë, që edhe të rinjt, prindërit e të gjithë të tjerët ku janë, pse jo të përfitojnë apo të kontrollojnë një herë të shkojnë, një herë të zyre e punës, se mos ndoshta dhe i gjejnë diçka të mirë për të aplikuar dhe për të aftësuar. Po për këtë ligjën për vullnetarizmi unë duhet ta bëja si ndërhyrje se meqense punoj është detyrimi im. Të takon. Gjithsesi, edhe një pyetje të fundit për të treja e nis me zonjën Prendi. Sa më shkurt, lutem, pasi për efekt kohë jemi në drejt përfundimit të emisionit, sa ndikon kultura e parasë së shpejt tek adoleshentët?
Pa tjetër që ndikon drejt për drejt të këta, sepse janë modelet mbi të gjitha që po ishpërfaqe dhe po promovojnë më së shumëti. Qoftë nga media, nga mikromediset të ndryshme, qoftë nga familja, qoftë nga shoqëria, që paraja e shpejt është ajo që do t'japi zgjidhje të gjithë problemeve të tyre. Dhe kjo është mundësia që është rënjosur tashmë të këta të rinj. Sidomos kur flasim për pjesën e adoleshencës, sepse ashtu si zonja Idrizi përmendi që gjithçka fillon që në fëmijërinë e hershme ndonjëherë, edhe sa më herët të fillojmë me edukimin për arsim dhe për formim profesional dhe të ardhmë le të themi më afatgjat, aq më mirë është, aq më shumë rezultate pozitive do të kemi. Por nëse media, shoqëria, por edhe rrethi më i ngushtë familjar apo dhe farefisi do të promovojnë modele të para së shpejt, pa tjetër dhe këta fëmi, qofta i nga Kuksi, nga Berati, nga Rogozhina, apo çfarë do lloj pjesë Shqipëris, pa tjetër që do të shikojt si qasë më të shpejt emigrimin, do të shikoj që prit se fama meret në qofse bën një meme, apo diçka e cilë bëra i famshë në TikTok tashmë, edhe kaq. Do një shtëpi në Angli. Exakt. Kështu që varet se çfarë po promovoj dhe çfarë ne duam të themi, qofta ajo se që përmendët për muzikën, për le të themi vlera, kultura që ne në fakt i mbartim kaq shumë bukur brez pas brezi, por që sot e kësaj dite në përfaqë le të themi në të disa ndikuesve të jashtëm apo ndonjëherë të brendshëm, këta të rinj po le të themi kanë një rënje të gjithë motivimit të tyre për të pasur diçka afatgjatë, shohin ata që zgjidhen më të shpejtë të mundshme. Zonja Idrizi? Unë mendoj që është më kompleks se mund të themi paraja e shpejtë. Paraja e shpejtë është më shumë konkluzion që është ideja e paraja e shpejtë. Hmm. Por nuk është paraja e shpejtë në mendjen e tyre. Një i ri e ka shumë të vështirë të mendojë materialisht. Ata jetojnë në një pasiguri e cila lidhet edhe me gjendjen ekonomike të familjes. Edhe mendojnë që zgjidhja do jetë që unë të kem para që të kem një gjendje ekonomike të mirë. Por kjo lidhet edhe me vetbesimin që kanë, kjo lidhet edhe me faktin që jetojmë në një shoqëri kur fasata përbën shumë rëndësi, që sot ti të jesh interesant, duhet të vishesh firmato, duhet me patjetër të jesh i famshëm. Të gjitha këto nxiten nga një mjedis të cilit i bëjnë ata dhe i vendosin në një presion shumë të madh. Dhe pastaj vi në konkluzionin që është paraja e shpejtë. Nuk mund të ketë një njëtëri dhe një person në nën moshën 18 vjeç që jetë kaq materialist sa ne mendojmë. Ata vetë janë të zhytur në mjegullën e tyre të mungesës së vizionit se si ata mund të bëjnë një gjë që duan. Them që të gjithë të rinj që kam takuar, në të gjithë ekspozimin tim ndaj këtij brezi, unë them që kemi rinj të mrekullueshme. Domethënë jemi ne më shumë se gjykojmë dhe kemi shumë gjykime ndaj tyre dhe ata janë më shumë se ne mendojmë, por ne si shoqëri kemi një përgjegjësi që nuk po i krijojmë atyre një mjedis që ata të rriten dhe të lëzojnë. Kjo është bindja ime dhe kjo është ajo që mua më bën të ndihem keq. Dhe po ndihem po prap mirë, sepse tani shikoj që shumë të rinj, duke menduar edhe vajzën time edhe shoqet e saj, këmbgulin që unë dua të rinj në Shqipëri, sepse është privilegj të jetosh, të punosh, të shkollosh në vendin tënd. Dua të jem dhe unë si gjithë të tjerët. Dhe kjo gjë më ka ngrohtë, si të them të drejtën, sepse jo ikim, duhet shoqërohet me një nuk ikim, nuk ikim. Kjo na ngrohtë gjithëve, jo vetëm juve. Domethënë kjo më bën shumë optimist. Zoja Muço? Jam shumë dakord me gjithë çfarë than kolegët e mia dhe çfarë tha së fundmi zonja Idrizi, nuk dua të përsëris, por ndoshta vetëm një mesazh të shkurtër për gjithë teleshikuesit që po na ndjekin dhe mbi gjitha për të gjithë të rinj që po na ndjekin, uroj që të ketë të rinj që po na ndjekin. Në të kundërt ne do t'i bëjmë share nëpër social media tona. Së çfarë thon mund ta ndjekin edhe familjet dhe përçojnë mesazhin. Po, dhe akoma më mirë. Parja e shpejt, suksesi i shpejt nuk janë zgjidhje në vlera absolute. Ashtu si kundër se vjen shpejt, po me të njëjtën shpejtësi shkatërohet apo nuk qëndron. Investimi në vete, zhvillimi personal, zhvillimi profesional nuk humbasin kur. Dhe në qoftë se do sukses, e gjen vetëm në përmjet këtyre dy aspekteve. Ndaj, vazhdoni besoni dhe vazhdoni qëndroni dhe projekcionin e jetës tuaj e keni ju në dorë. Si që dëshironi ju, mund të bëni në çdo lloj vendi, përfshirë dhe në Shqipëri. Faleminderit. Mirë, këtu kemi ardhur në fund të emisionit. Unë falenderoj të tre të ftuarat e mia, kënaqësi që ju kisha në studio. Bashk do të ritakojmë sërish në edicionin e qendror të lajmeve të orës 19:00. Deri atëherë, mirupafshim.